O Rame, pasagjer ngele mor burrë. Si s'pash njëherë në timon? Apo harrova, s'di me i dhonë ti. E vërtet. S'kam timon unë, ku kam timon unë, s'e pata fatin tat. Ti timoni timon, muzika muzik, xhiro e xhiro, aritmetika aritmetik, gjumi nuk diskutohet, gjumë top. Unë shif e shkruj. Po shyqyr më prezantove unik Katipin. Oj lule lule mace mace unë për ti dalja face Zemra ime je ti vete veç për ty veç e Ku i ke shokët më Ram? Ku i ke ata që i veshën timon? Ata që firmosën për ty? A, këtu tani ja fute kot. Ja fute i çik kot, po s'ka gjo se ta do puna. O Lul, po Hysenin, e keni gju Hysenin? Tekst i rond, po ka i pasazh të bukur. Nigjoj, nigjoj, nigjoj i çik. E, ta ndërpreva se i bite pastaj me nigju gjona t'ronda që nuk të takojnë ty vlla, nuk janë për ne ato. Si i bje kësaj pune? O ti je më buf se bufi, të vjedhin shokët mbrapa shpine? Ose ti je nona e kësaj pune, je kreu bandës, ë? Ej po, akoma s'tu bë bajat kjo gjuha e bufit mor vlla, vjedhje vjedhje, droga droga, banda banda, po ndroje pllakën e gramafonit o artist, ndroje. Ndroje si je mo roja shqupit, vetëm çelësi i makinës të ka ngel tashti. Na jep vizionin euroatlantik. Na thuj, ku ndryshon koalicioni euroatlantik nga aleanca e kënetës madhështore, se unë s'po e marr vesh. Ça do bësh ti ndryshe nga këneta jerë? E Rame, Rame. E mër lul, mër lul, ore, po edhe në fletë votimit katra të kishte ra, mër burrë. Nejse, kape pak unikun, kape. Sa mi porosi, po ta leke çanin, po dy paketat. E kam lënë cigaren, Lul, se ty të ka ngel ora kur nejtëm bashk, deri mas mesnate, që u thanë dy paketa se mi pive gjysma tia më shumë, se kishe emocione. E mër Lul, mirë cigaret, po dhe gjysmën e qeverisë ta dhash, po... Oj lule lule mace mace unë për ti dalja face Zemra ime je ti vete veç për ty veç e gace Allo familje sa s'ju pava me mirë që ju qava.